procesi i numërimit të votave për Himarën dhe Enriku jep rezultatin. Enrik, të përshëndes përsëri dhe të kalojmë për të na dhënë shifrat. Nuk dëgjohesh, Enrik, presim pak, nuk dëgjohesh, do të riparohet shumë shpejt. Do të presim tani rezultatin për Himarën, se cili është ai, ka përfunduar procesi i numërimit. Po, është Enriku. Enrik, të dëgjoj tani, dëgjohesh, kështu që të lutem shifrat me njërë. Përshëndetje, është përmbyllur, duket se është përmbyllur procesi i numërimit në Himarë, deri tani kemi këto shifra. Koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore 2370 vota, Lëvizja Bashk 58 vota, Lëvizja ADEU 7 vota, Partia Koalicioni Euroatlantik 10 vota, Partia Socialiste e Shqipërisë 3196 vota, Koalicioni Nisa Shqipëria bëhet ka 358 vota, Partia Aleanca Kombëtare 20 vota, Partia Aleanca Demokracia e Re 8 vota, Koalicioni Djathtas 21 vota, dhe këto janë paktën shifrat që janë në gati përfundimtare për sa i përket Himarës. Drejt fundit po shkon edhe numërimi i Konispolit dhe do të kemi shifrat në vazhdim. Deri tani mund të them që problematika më që është hasur në fakt disa replika që ka pasur kryesisht në zonën e Selenicës, në qendrën e numërimit të votave të Selenicës, ku pritet që numërimi është ndërprer dhe të rifilloj rreth orës 13. Kjo për shkak të, siç thash, të lodhjes, por edhe replikave që kanë pasur këshilltar me njëri tjetrin. Në momentet që qasim dhe në qytetin e Vlorës, në pranë pallatit të sportit, që janë 2 ZASD, po ashtu edhe në shkollën Alidemi, që janë ZASD e tjera, pritet dhe atje të nisë procesi i numërimit të votave. Si që shikoni, në këto momente janë duke hyrë dhe numëruesët, po ashtu të gjithë anëtarët e stafit, duke marrë edhe okay nga ana e policisë dhe drejtuesit e ZASD-s, dhe pikërisht nisja e procesit të numërimit të votave do të bëjë që ndoshta në mbrëmjen e sotme mund të kemi edhe një rezultat. Shikojmë pak live se çfarë është duke u bërë në këto momente pikërisht në pallatin e sportit, siç e shikoni, janë u afruar të gjithë numëruesët dhe janë duke hyrë brenda përmbas një ndërprerje prej rreth 5 orësh. Ktu janë edhe përfaqësuesit e OSBE-s që po hynë bashkë me numëruesët dhe janë duke parë gjithë procesin që në fillimin e tij, dhe procesi i cili në këto momente pritet të rinis, do të ketë vëzhgimin e ndërkombëtarëve që janë pranë OSBE-s. Siç e shikoni dhe nga pamjet, të gjithë numëruesët në momentet që flasim janë duke hyrë brenda dhe do të fillojë në të njëjtën kohë numërimi për të gjitha tavolinat në të njëjtën kohë. E qartë, faleminderit Enrik, me të ardhur rezultatin për Konispolin, por edhe për tjetër do të na njoftosh dhe do kërkosh linjën, sepse sapo kemi publikuar